Në liqenin e Ohrit rritet një specie endemike shumë rallë, ku nuk gjendet në asnjë vend tjetër, një lloj peshku i quajtur koran. Korani është një peshk me vlerat e larta ushqyese dhe dallon nga peshqit e tjerë. Ndryshe nga peshqit e tjerë që rriten në liqen, korani është shumë i veçantë si nga shija, ngjyra dhe pikat e pakta të kuqe në lëkurë. Për të zënë koranin, peshkatarët hyjnë në liqen herët në mëngjes, rreth orës 4, me grepa ose flutura siç i quajnë ata, dhe rrinë atje deri në mesditë. Peshku koran është një traditë në Pogradec. Ata e gjenë në çdo restorant dhe çdo gatim, sidomos në tavën e peshkut, që është një gatim shumë i vjetër dhe tradicional i zonës. Gjuetia e Koranit, një nga peshqit më të rallë dhe më unik që gjendet vetëm në liqenin e Pogradecit, do të jetë tema e një reportazhi që të përgatisim sot. Do të nisemi drejt Pogradecit për të parë se si peshkatarët gjuajnë me grepa peshkun më të veçantë të liqenit të Ohrit, Koranin, dhe më pas si shijohet deri në servirje nga turistët vendas dhe të huaj që mbushin Pogradecin kryesisht gjatë sezonit veror. Shkojmë së bashku. Kemi mbëritur në zonën e Udënishtit, në fshatin Memlisht më saksisht të Pogradecit, atje ku së bashku me peshkatare do të shkojmë të ndjekim një ditë, të ditës së tyre të zakonshme, të gjuetis me grep dhe me rjeta. Peshkatarët po na presin poshtë, shkojmë së bashku, do të tentojmë të kapim Koranin sot. Shkojmë! Barka, o njësëshe, qepre, përshëndetje dhe mirë se ju gjejmë në mirë se ardhët edhe juve. Shumë kënaqësi dhe faleminderit shumë që na pritët dhe do të na udhëheqni sot në një ditë të zakonshme peshkimi në qytet. Faleminderit, kënaqësi edhe për ne. Për sa vite që jeni peshkatar? Prej 30 vjetësh. Një pasion i hershëm, i trashëguar, apo si është... I hershëm, e kemi patur pasion që të hegjë në gjuhetin në liqenin e Pogradecit. Si është të jesh peshkatar? Si është dita i peshkatari? Dita i peshkatari ishtë kënajsi kur e zërë peshkun, pasaj ka ditë që edhe nuk zërë, po me gjitha të ne nuk demoralizohemi. Një që një Ohrit ban rekordin, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë Evropën, ma dhe më gjërë për lojin e peshkut koran, që është vetëm të kjo liqen, është ekskluzivitet, le të qojmë një që një Ohrit. Një peshk që konsumon të dhe mbretëresha e... Korani është peshk i rallë, ajo dhjetë, në tërë Shqiprinë dhe edhe në Balkanë, unë të e mirë, peshku me i mirë. Korani, peshushka, krabi. Na, ta të rego pak në shumë bretëres një peshku. Korani është një peshk i rallë që konsumohet nga klientët, shpesh vinë shumë Tiranës, edhe nga Durrësi që ka shumë lojshmëri peshkish deti, po përsëri Korani ka vlerat e vetë. Korani, belushka, krapi, është i rallë krapi. Ngjala është shumë e mirë, është kurative, kuron reumatizmën, është një peshk i rallë ngjala. Në qëfar thellësish zakonisht kapet ky peshk i Korani? Korani kapet në thellësi 200 metro e tutje. Thellësia e liqenit është deri në 300 metro e liqenit të Pogradecit. Do më thënë është një peshk që ziret një thesi shumë të madhe dhe në një ujë shumë të pasër. A është e vështirë gjuhetia e Koranit? Pa, vështirë, është e vështirë, nuk diskutohet, sepse
është një thellësi shumë e madhe, është vështirë për peshkatarët kur e gjuajnë hynën e erën në shi, në dëbor. Kështu që ta vështirë të veta kjo punë. Në shumë se flasim për sasi, a ka, do me thënë, sasi të madhe të tiloj peshku në lishenet e pogradet? Sasi të madhe, dhe fjallë, sepse është peshke rallë, me 1 kile, me 2 kile, deri në 2 kile rallë, dhe në i barkë, do me thënë është i pakët, pra ndaj dhe ka vlera. Në shumë se do t'ju pyes, Zoti Bujar, për një rekord peshku, dhe në sa kile ka shkuar nga ju, ka peshku? Deri në 12 kg kanë zënë peshkatarë, një copë peshk, një copë, deri në 12 kg. Pra, 12 kg një peshk është të vështirë, jo vetë për ta kapur, po pas edhe për ta nxjerrë në varka. Jo, për ta nxjerrë e nxjerrin, ata po për ta kapur, pa rallë bia i peshk. Pra, zakonisht, dilni që herët në vinqes? Dali që në orën 3 të natës, më 2 të natës, ju në varka djuajnë. Edhe i mbledhin pasaj në orë 7-8 kur gëdhijet. Janë të gjitha restorantet e pogradecit që kërkojnë furnizimin me peshk, me korat, me bedushkë? Kërkojnë tani sidomos në kohën e darit, ka kërkesa të tepërta sepse për korat, bedushkë, vinë edhe turistët tuaj nga Tirana, të tjerë turistët tuaj. Folëm dhe tani për korat, po bedushka, cilat janë ato, do me thëmë, detajet që mund të nga tregosh rreth kapjes së belushkës dhe vlerave që ka peshk. Belushka edhe ajo është një peshk i rram, është peshk mi letë, nuk ka yndyra si korani, ka vlerat e veta, po është më me pakicë se sa korani. Ziret në thellësinë 70-80 metro, edhe 100 metro, është më cekët, ziret më cekët se sa korani. Për jo. është më kolaj për të zemë belushkën. E kuptoj. Nuk e di në qofë se jemi në pikën e du, a mund të tentojmë të kapim sot koran? Pobre, ja të edhim i sada. Ok, faleminderit. Na, Zotë Bujar, jemi duke pritur që koranit dhe na bjerë të grepi. Jemi fix të pika që ndoshta shpresojmë të këto rast. Po, shpresojmë, ja duhet të ketë kjo sama tani, po e ngrejmë këtë varë, këtë samën, po je një peshë. Të shpresojmë që me të vërtet do të qëllojmë këtë herë. Opa, ja kemi qëlluar, ja kemi arritur. Ky është peshku koran, Zoti Bujara? Po. Jemi të sigur të ku e dalojmë që është koran, për ne që nuk e dim. Ta pikat e kuqe... Afrojmë e pak të peshku të lutëm? Po. Pikat e kuqe janë ato që dhe kam përshtypjen edhe gjyra e luspave? Pa tjetër e luspat, edhe nga pishti, edhe nga gjyrat, nga tera, që ka disa besori. Kështë nga lëpura shumë e onë. Originalet e tia. Ja. Koran fantastik. Në nësa kile mund të jetë aji që kemi kapur sot të bujat? A është gjysë kile. Gjysëm kile. Okej. Ja, ku dolli. Pra, Zoti Bujar, mund të quaj mision të sukses shumë këtë të sotme. Pa tjetër. Ja kemi arritur të qëllojmë Koranin dhe thellësin mund të jemi 200 metro, 250 metro në... Po, deri në 300 metro rri Koranin në thellësi këtu, aq është thellësia liqenit tonë. Tani nuk kam betet gjë tjetër, vetë se të kthehemi. A është një pasuri që për leve është një pasuri shumë e mirë, kjo një ardhur shumë e mirë, që jetoj njerëzit e komunës Udënisit me këtë logju e tje. Atër, ja kemi arritur, Koranin e kemi kapur, së bashku me Zotin Bujar dhe me djalin që ta kanë dimuar. Tani do të kthehemi në breg, do të kthehemi në breg sepse është momenti kur ky Koran i kapur nga peshkatarët do të shkoj tek restorantet, aty që do të kërkohet nga shumë turistë të cilët e preferojnë Pogradecin, jo vetëm në ve, kryesisht në ve, por në të katër stinë. Shkojmë.
Pas një dite të suksesshme peshkimi, ja kemi dal së bashku me ndihmën e peshkatarëve pogradecar të kapim peshkun e rrallë të liçenit të Ohrit, Koranit. Tashmë do të shkojmë drejt një prej restoranteve të shumë që ndodhen në qytetin e Pogradecit për të parë se si është gatimi tradicional i këtij peshku kaq të veçantë dhe me kaq shumë vlera siç është Korani i Pogradecit. Kemi mbritur në restorantin e Pogradecit, atje ku do të shikojmë se si është tradita e gatimit të peshkut Koran, peshkut më të veçantë të Pogradecit. Shefoni po na pret në kuzhinë dhe do t'na tregojë të gjitha sekretet e recetës tradicionale të Koranit. Shefoni, mirë se të gjejmë. Mirë se të gjejmë dhe puna mbar. Faleminderit. Kemi përpara peshkun e Koranit, atë që ne peshkuam dhe sot do na demonstroni se cila është receta tradicionale e gatimit të këtë peshku kaq të veçantë dhe të shumë kërkuar në Shqipëri por dhe nga turistët e huaj. Po patjetër. Janë disa receta të peshkut të Koranit në fakt. Koha ka evoluar dhe recetat janë shtuar, por ne do bëjmë atë autentike në ashtu si ka qenë domethënë tradicionale e peshkut. Po, më tradicionale. Atëherë, në çfarë pike jemi të lutem? Peshku me sa shohë ke pastruar? Sa po erdhi peshku e pastruar është më së freskët, super. Ne do i bëjmë një prerje peshkut. Po, askati. Tërë kjo prerje shërben për ta pastruar edhe nga alat e brëndshme, apo në mënyrë që të bëhet edhe më mirë marinimi? Jo, në fakt për të marrë edhe një shi e ndoshta pak më të mirë, sepse mund të avem edhe ashtu si qështë, nuk po, ka asë probleme. Po, por kjo jep më shumë shije për shkak edhe të marinimit që ju i bëni në tavën tradicionale të Koranit. Po, patjetër do marrë një thekje ndoshta më të mirë, do të pak edhe krokant. Do filloj me përgatitje. Cilat ingredientë ka duhet për tavës? Po, patjetër, baza është qepa. Po. Pra do jetë tava me qep dhe domate, qep të freskë, domate, dhe pasaj është janë erëzat që e plotësojnë dhe japin më të shijen më të mirë, piper të zi, po, të bluar, kokër, udhër, dafin, kripa, kemi vaj një ullirit, uthullën, limon dhe erëzat të freskët. Ok. Majdanes. Ok. E fillojmë gatimi? Fillojmë me prerin e qepës. Korani është një peshk i veçantë, është një peshk që gjendet ekskluziviteti është vetëm i Pogradecit. Po, në fakt, është të tesja. Sa i kërkuar është nga turistët e huaj? Është shumë i kërkuar. Është e para njerë, është diskutohet që ka një shihe mjaftë veçantë, po edhe kurioziteti, duke qënë se është një peshk ka që rallë, nuk kanë mundësi ta gjenë diku tjetër, kjo e bën edhe më të kërkuar. Po. Do të thënë kurioziteti për ta provuar, po jo vetëm kaq, edhe ata të cilët e kanë provuar, do të thënë nuk e ndajnë dot, nëse vinë në Pogradec nuk e konceptojnë dot nëse nuk do të marrin sërish Koranin. Pra nëse tavolinën e tyre do të mungoj Korani, zëre sikur nuk e ardhur në Pogradec. Është e pamundur, do të thënë. Një erdhur në Pogradec për kufizohet erdhur si për Koranin. E kuptoj. A ka pasur më thonë feedbacku, kush është feedbacku i klientëve, pas që i e provojnë këtë gatim? Pa diskutim, do më thënë, feedbacku është shumë pozitiv. Ndo shtë tam, do më thënë, ata nuk e kam pritur që do tjetë këshu, për në kërasime që mund t'i ngjaj pak salmonit, Koranit. Për shkak të edhe të ngjyrës? Po, për shkak të ngjyrës, ndo shtë edhe në shije, por gjithësësi ka karakteristikën e vetë, nuk, asnjëherë nuk mund ta krahasosh me diçka tjetër. Edhe pse ngjason. Ja kuptoj. Ne jemi duke bër atë gatimin më tipik, më tradicional të Koranit, por ky lloj peshku mund të bëhet edhe i zgarrës apo edhe në variacione të tjera. Ju më e thatë pak në fillim. Ne bëjmë një recetë që thashë që është tradicionale, por edhe në zgarr, do të thënë, faqim tepër nëse do të jetë një zgarr me qymyr, kjo e bën edhe
shia ndryshon, do me thënë, është një karakteristikë e peshku që del pak, është, si t'ua që nuk ka një përqindje shumë të lartë i ndyrës, por është pak i shkrifët si peshku, ka karakteristikën e vetë. Pra, veç gatimit në taf, gatimit tradicional dhe zgarës që ju na shpeguat, a mund të na japësh ndonjë recetë tjetër apo mënyrë tjetër gatimi? Se do të them kë aplikoni më shumë dhe kë kërkojnë më shumë turistët apo vizitorët. Por tash është kjo taf që po ne po gatuaj, por ka edhe të tjera, siç mund të jetë tava e Koranit me arra. Me qullë dhe arra, dhe kjo është një tavë karakteristike e Pogradecit, po? Si mënyrë gatimi, por gjithashtu ne kemi provuar që ta fusim edhe në format të tjera, ndoshta të ndërthur pak më modernin, ajo që kemi futur këtë sezon, është përshkak të sezonit të dogmave, po? Që ne bëjmë me gjethën e rrushit, ne kemi provuar të kemi edhe Koranin me në formë dolmash, dolma të mbushura me Koran. Edhe kjo është një gjë mjaft interesante, si për t'i dhënë, si t'u thash, nëse do kishim mundësi të shijonim një peshë Koran me një verë, do ishte super. Dhe ne kemi edhe një kuptim lidhje me hardin, si t'u thash, duke e gatuar edhe me gjethen, edhe me një shishe verë, do ishte super. Pra, në çdo gatim, ndoshta Korani nuk mungon. Është, pra, në qofë se flasim për gatime me bas peshku, Korani është ai që nuk duhet të mungoj asnjëherë në tryezën e pogradecarëve, apo jo? Po, faktisk, ok. Pogradecarët e kanë edhe si për të nderuar, nëse njën si për mikpritjen e tyre, dhe nëse vjen miku, dhe me thënë, pa tjetër ata duhet të nxjerrin Koranin në tavolinë dhe e kanë si krenari, dhe me thënë, që të presin miku në tyre me Koran, me peshkun Koran. Sigurisht, je krasove me salmonin dhe normalisht që është krenarit të presoh me Koran, me këtë peshk fantastik që ka pasapjo të shikojnë edhe se si shefoni e gatua në formën e ti tradicionale, pra në atë menun klasike, po këtë dhe cale. Ok, kemi prerë për bërësit. Po? Unë do preferoje që qepa do pa kohë dhe do e vem në gatim. Shtojmë si fillim vajin e ullirit. Po. Dhe i kalojmë për gatim. Ndërkohë që qepa fillon të gatuhet, i hedhim kripën për ta stimuluar tretjen e qepës. Shefoni, qepa është karamelizuar, kemi shtuar dhe domatet, tani hapi radhës. Japim akoma kohë në zjerin, ndërkohë i shtojmë edhe erëzat e tjera, shtojmë dafinën, majdanos të freskët. Pra është ajo që i jep ndoshta freskin më shumë. Gjithmonë erëzat janë ato që bëjnë të shpërtim të gjitha shijet, dhe e plotësojnë më së miri një gatim, edhe në këtë rast, ato janë ato që ka e bëjnë më interesante këtë tavë. Shefoni, në qofë se unë do të të pyesja, dhe të më kthejë një përgjigje të sinqertë, përsa i përket Koranit. Kush është receta që ti e bën më me qef? Nuk e di, gjithmonë të gatuash Koran, mendoj se i preferoj gjitha recetat, aq më tepër edhe të krijoj diçka edhe të improvizosh. Edhe të improvizoj patjetër, se Korani ta jep këtë mundësi. Kjo është e bukur. Domethënë të gatuash Koranin është luks. Ashtu siç është luks për dikë që ka dëshirë dhe vjen bën kilometra për të erdhur për të shijuar Koranin, edhe për ne që gatuajmë është luks kur gatuajmë Koranin, sepse na jep Koran. Pra, nuk është se ke një recetë të veçantë që e preferon më shumë se të tjerat, apo që ne i themi nga kursa që e qanë.
Nuk e di, ideja është, nuk e di pse jo dhe tava, duke qenë se kjo është mjaft e kërkuar dhe na jepet mundësia që ta gatuim shpesh, shpesh, shpesh. Dhe me kohë, kjo është përfeksionuar në atë formë, dhe me thamë, sa që edhe kur vinë në klientët, atë tavën që bënë një, thonë, kemi edhe për atë tavën që bënë një, mund të gatuajt, do më thënë, vërtit thamë që është tradicional, dhe gatuajt në çdo lokal në Pogradec, por mund të them gjithse cili ka atë specifikën e vetë, ose në njerë mendoj se është edhe dora ajo që, që e bën të dalloj nga tjetra. E kuptoj. Është, do më them, si tuash, je pjetë gjithse cili në formën e vetë. Po, që, e qartë. Unë mendoj se në, që pa ka rritu në fazën për ta bën në tavë, po, pasi do t'japë një kohë relativisht të gjatë edhe në furë, për tu trejtur, si e thonë, në... Plotësisht. Po. Okay. Kështu që ne do e kërdojmë tek tava, që e përnë si fillim. Ok, një është një tavë balti. Po, një tavë balti të jep mundësinë që ta bëj edhe më mirë qepën, do marrë pak më tepër kohë. Kjo është tava. Është një tavë balti, një prej balti që më pas do të futet në furë së bashku me Koranin. Atëherë, kemi edhe diçka tjetër këtu që do ja shtojmë. Vendosim Koranin. Po. Do shtojmë këtë verën e bardhë. Ah, shuhet edhe me verë të bardhë. Pra, po, i shtohet vera e bardhë për të dhënë t'ia vendos, t'ia hep tek tava, për të dhënë kohën në furrë. Dhe këtë sarcën me limon, ufull, dhe baju liri. Të gjitha këto duket se bëjnë atë miksimin perfekt të shijeve, shefoni, apo jo? Pikërisht. Shefoni, atëre tava është gati, është edhur në mbalte, është shtruar dhe peshku i Koranit, mbi atë, le të quajmë, bazën e qepës, domates dhe erzave që ju i gatuat më përpara. Tani është momenti që e fusim në furrë. Pa tjetër, kjo është një moment mjaft i rëndësishëm, pasi do ishte mirë, ashtu si që kemi luksin, që ne ta vendosim në një tavë, në një furë me dru të piqe. E kemi luksin që e kemi furën, kështu që po e kalëm në furë me dru, po? Dhe të japim kohën e mjaftushme aty. Ok. Tava i Koranit është futur në furën me dru. Pse furën me dru dhe jo një furë me korencë? Pa diskutim, në thamë që është tradicionale. Nëse duham të japim vërtetë dhe shijen tradicionale, me të bëjmë ashtu si që kam bërë para tanë. Dhe shija e drurit, gjithmonë drurit që myri, japin atë, si po është karakteristikën specialit të... Ka të bëjmë me shije, në mënyrën me procesin e gatimit, kërkohë më shumë kohë dhe tretja bëjmë me do japim kohë më shumë, do më thendo, tava e bardës, sjela e zjavit, do japim një gatim të nga darë, po? Dhe kjo do e bëjmë, do më thendo, që të gatuet në një kohë më të gjatë dhe shija dhe në dhe më perfekte. Okej, okay. Ne po presim që procesi pjekjes të mbaroj dhe më pas të shojmë se çfarë kryevepre ke bërë sot, Toni. Pogradeci është një qytet perfekt, një natyre mrekullueshme dhe pamja që jep liqeni është vërtet mahnitse. Jemi duke u kënaqur shumë, na kanë rekomanduar miqtë tanë që të provojmë gatimin tradicional të këtij qyteti, peshkun Koran, dhe ne mezi po presim ta shijojmë. Gatimi tavës duket se ka përfunduar tashmë në furën të drurit, duke që shefoni është duke e nxjerrë nga fura, për të parë rezultatin që duket. Rezultati është fantastik. Pra, ky është gatimi tradicional i Koranit në tavë. Po, ashtu si që ndonë që në dhe procesin, ky është rezultati tavës, pas një kohë relativisht të gjatë, më te e për në futën. Asë që ta, me kemi vetruar në minutë nga daltë, po, dhe si që shikojmë, në më thënë, ka përfunduar në një sasi të qepës,
shumë të vogël. Pra, gjithçka është tretur dhe Korani ka marrë atë shijen e veçantë dhe tradicionale. Tava ka përfunduar tashmë është gati, me çfarë rekomandohet të shoqërohet një tavë e tillë peshkut Korani? Zakonisht preferojmë që peshkun ta shoqërojmë me derë të parë, por në këtë rast, unë rekomandoj diçka tjetër, duke qenë se kemi në versionin e një tave, që relativisht është pak e rëndë, dhe marrim parasysh që është dakord me qepë, me domate, kamako, me gatim, dhe ne rekomandojmë që kjo tavë të shoqërohet me një verë rose. Është pjesa e servirjes së servirja e tavës. Duket se ka dalë perfekte. Kjo shefoni më tha që është një tavë për dy persona. Po, eksakt, kjo është një tavë për dy persona. Qofse mund të flasim pak për çmimin, sa shërbehet kjo tavë? Patjetër. Atëherë, para se të dalim direkt te çmimi, desha të shtoj paraprakisht. Duhet të themi që Korani është një produkt gjallë. Po, është një specie rrallë siç e kemi përmendur nga fillimi e deri tani që kemi në tavolinë, pande se sa e vështirë është të peshkohesh. Ne në Pogadec, e sidomos restoranti jon është me fat, sepse ne ndodhemi midis dy firmave. Një firmë e cila është me produktet bio që ne i prodhojmë, dhe firma tjetër është me produktin e peshkut Koranit që ndodhet liçeni. Por ky i dyti në pak nuk është në dorën tonë sepse varet sa peshk do na japi liçeni, kështu që relativisht në këtë sezon ka një çmim pak më të lartë, një për dy persona shkon diku në 4000 lekësh. Po, të reja. 4000 lekë të reja është vlera e kësaj tave, pra është çmimi i kësaj tave që ndoshta është një çmim konkurues sepse bëhet fjalë për një peshk të veçantë, një specie të veçantë siç është Korani. Pikërisht kjo është që nëse marrim parasysh për çfarë po flasim, flasim për Koranin, është një çmim shumë konkurues. Po. Duke marrë parasysh edhe vështirësitë dhe mungesën që që ndodhet aktualisht, domethënë pasi ka të vështirësi dhe gjuhet me Në momentin e servirjes së këtij peshku, me çfarë mesoresh të tjera shoqërohet dhe zakonisht me çfarë preferohet më shumë? Okay. Sigurisht, duke qenë se është një gatim tradicional, pjesa e mesoreve me cilat ne kemi zgjedhur ta shoqërojmë janë po tradicionale të zonës gjithashtu. Kemi karakteristikën e restorantit tonë Sofrën Mikse, e cila është një, si të thuash, një meze tradicionale, me gatime tradicionale. Me gatime tradicionale, duke përfshirë një shumë nga gatimesh, nga brumrat, specat të pjekur, turshin, salcat të ndryshme, djathin e fshatit, përgesa. Pra, mund të themi që gjithçka është me gatime tradicionale dhe kryesisht ajo që është më e rëndësishme është bio. Po, gatime tradicionale, bio dhe të gjitha të zonës. Po. Gjithashtu, peshku i zonës, mesoret janë të gjitha të zonës. Edi, unë po e shijoj pak, po e provoj pak, sa për të shuar kuriozitetin. Patjetër, unë në para se desha paralelisht të hapim dhe verën, ashtu se dhe shefi na rekomandoi me një verë rose, edhe verën rose kemi zgjetur po të zonës, po? Si e shumë e rëndësishme që të ofrojmë atë çka ne kemi turistëve. Tradicionale. Po, jo ato produkte cilat ata i kanë në shtëpitë tyre, në zonat e tyre. Po. Pra, jemi besnik të gatimeve dhe pijeve pogradesare. Pa tjetër, pa tjetër. Nërkoj që unë pa berën, ju bëni gati të shijoni magjinë e Koranit. Fix, magjinë e peshkut Koran që është mbreti i peshkve, jo vetëm në Shqipëri. Sigurisht. Atëherë unë po ju servir dhe verë, në mënyrë që shefon një paska qartë, një shije fantastike, me të vërtet një peshk që ja vlen të shijoni sajrë që jemi në Pogradec. Ishte ja, fantastike. Po, edhe pisin e pritjes, sepse ne në Pogradec e kemi zakon të presim ikun me doli, kështu që... Ishte fantastike, faleminderit për këtë mrekulli që i ofroni të gjithë turistëve dhe atyre që duan të shijojnë Pogradecin, sepse Pogradeci me të vërtet është kryer në një kryeqendër të turizmit tashmë katër shtina. Gëzuar. Gëzuar, faleminderit. Fesh, po ishte shumë i shishëm,
E kemi shijuar shumë dhe kishte vërtet një shije të veçantë. I mrekullueshëm, një shije perfekte që më mbeti në mendje. Do të vim sërish për të provuar këtë peshk kaq të shijshëm. Very good. Thank you very much. Me Edin dhe me Shefonin kemi qenë në këtë ditë fantastike. Kemi qenë që në mëngjes të kësaj dite për të parë se si peshkohet. Pra të gjithë procedurët e peshkimit të Koranit derisa i është servirur gatimi dhe derisa është servirur në tavolinë. Po gradeci pa Koran nuk mund të shijohet.